Po. Dhe kur i kam ajtur kryetarit bashkisit, desha të futesh njerë, të nga shikote dhe në pledjve të tu. Më tha ma atje me Partinë Demokratike dhe nuk ka vendë zjarë fiksen. Kjo është. Të janë gjera që zëtë ndodhin kur edhe s'ka për të dodhë kur. Të janë turpet, pikisht, turpet i vendi. Sepse realisht këtu po diskriminohen njerëzit, po detyrohen njerëzit në praktikën në Shqipëri. Ka moshën të rikë gratë, ne unë të rikë të... Kërcyra... Në ekonomia. Kërcyra është boshatisur, pikrish, sepse njerëzit ikin nga halli madh, nuk ikin nga qepi. Njerëzit duhet të rinë bënë tyre, punojnë, kjetojnë këtu. Po s'ka si vëndi tenë, më ngurë vetë atje të më rrjetë, po që do bëjë atje? Prandaj, ja këtu është, kjo Shqipëria është sot vëndi me largime, po thuj se nga më të lartat në botë. Ja, shikojnë këtë qërë, mund të këtë dikur të 500 vetat. Atë pa mërë sot, po këtë Po përmeti, isham përmet për djetë. Përmeti për po, mërë, po dhe këtu. Gjiro Kastra, Tepelena, Memalijaj, të gjitha. Shka rapë të mërë, po të vendë. Pikish, prandaj ne da ndryshojmë. Po ishala, zoti me ne. Prandaj ne da ndryshojmë. Prandaj, 25 prillit, do themi, është afer për ndryshua Shqiprinë. Do ta marim unë se me 25 prillit, s'ka me da 20, s'ka da tjetër. Në 25 prillit do fitojmë. Në 25 prillin do ta përmbysim këtë regjim i cili ka po detyron njerëzit ta braktisin se ky regjim ka një psikologji, një mentalitet. Kam tre çuna. Po më një punon në Gjirokastër ai më vjen. Kur i bie se ti ke në Itali. Dy i kam në Itali. Edhe gruan në Itali. Edhe gruan në Itali. Pikish kanë ikur sepse këtu nuk vetëm sepse... në ekonomi. Nga jo ikën se s'kishim se t'ikni. Po kur kryetari i bashkisë thotë ty Si të leket të sjellim ushqimin në shtëpi kur ai smur vetëm nevojë, nuk merr as nga imagjinon se ç'mund të arrihet të bëhet pastaj. Kjo është kulmi i asaj që i përbuzjes së njëri ndaj njerëzve, i mos respektimit ndaj njerëzve, i mos realizimit detyrave elementare që ka një kryetar bashkie. Prandaj ne do fillojmë përmbysim këtu këtë regjim që në 25 prill me fitoren do bëjmë, po dini të bindur që brenda atij viti do përmbysim edhe humbi durimi. Brenda atij viti do përmbysim edhe këtë pushtet lokal të korruptuar që është ngritur pa votën e njerëzve. Po pa votën është marrë. Pikisht. Absolutisht. Prandaj kanë shumë rëndësi mobilizimi dhe fitore 25 prillit. A është ajo që ne kemi, ju keni parë programin ton edhe për të tërhequr njerëzit. Po është faktike ne pam 2013 e këtë edhe pam me 2013 edhe andeja. Ju dëgjoni sot kryetari i Partisë Basha për hapjen e vendeve të punës. Për zhvillimin e ekonomisë, për krijimin e mundësive që njerëzit të vinë të kthehen në Shqipëri, jo të largohen, siç ndodhi ashtu siç ndodhi sa ti juve deri në 2013, kur filluan të kthehen njerëzit në Shqipëri. Kur u rit popullsia shqiptare. Këtu na është një lloj. Kur tash vetëm ka vetëm praktikë. Vetëm që na 2013 edhe këtea mendojmë për bukë në darkë. Le kalamajt nuk na shikojnë dot, po mendojmë bukën. Kafshit në bukës në darkë.